Studime të ndryshme në vitet e fundit kanë treguar se telefonat celular janë vatra infeksioni për përdoruesit e tyre, për shkak të rritjes së kohës së kontaktit me celularin, gjasat për të marrë mikroorganizma të rrezikshëm janë të shumtë. Bakteret në celularët tan po shkaktojnë alergji në lëkur, por një studim i ri zbulon një realitet shumë të pakëndshëm e të rrezikshëm. Kompania amerikane e shitjes së celularëve dhe pajisjeve të tjera elektronike, Salkel, kreu një studim i cili tregoi se në celularët të cilët kryesisht vijnë nga dy burime, gjenden baktere e mikrobe të ndryshme të rrezikshme për shëndetin e njeriut. Burimi i parë janë tualetet që shumë pronar të celularëve marrin me vete kur hyjnë, sidomos aty ku ka shumë mikroorganizma të rrezikshëm. Burimi i dytë dhe krejt i papritur janë insekte të cilat duke fluturuar apo duke ecur drejt vendit ku kemi lënë telefonin, bëjnë një ndalesë të shkurtër në të. Studimi zbuloi praninë e disa llojeve të streptokokut, baktereve të lidhura me pneumoninë, si dhe organizmave të lidhur me simptomat e elmimit nga ushqimi. Ekspertët rekomandojnë pastrimin e pajisjes sa më shpesh të jetë mundur me peceta antimikrobike.